i hyn garës elektorale. Qush e sheh edhe rezultatin e vetëvendosjes, edhe rrugën politike të Osmanit, por edhe të partive tjera tash opozitare? Unë shiko, zgjedhje do të ketë gjithsesi. Mund prolongohen, vanohen, nëse merret nesër ose deri të hanë në mas sigurie e përkohshme, por që edhe gjykata kushtetuese nuk mendoj që ka shumë sekletin me vu veten në presion të kohor, mund do siç ka ndodhur me gjykimin me rastin e zotit Rashish, por që nga sot nuk kemi kuvend të Republikës Kosovës. Që automatikisht nga sot është 45 ditë. Nëse kemi ndonjë mos për periudhë 1 javë, 2 javë, sa merr gjykata, diçka tjetër mund ta prolongoj, po zgjedhjet do të ketë dhe vjosa Osmanit do të jetë në garën zgjedhore. E sheni garë? Po absolutisht, unë mendoj se edhe është e nevojshme në dhe është tepër e rëndësishme, a do të jenë në gjendje zoti Çorolli i lëvdoj pak më shumë sa duhet liderët e opozitës, a do të jenë në gjendje liderët e opozitës të arrijnë që vërtet të krijojnë rreth veti dy bloqe të mëdha politike me forcat të tjera dhe votat të shpërndara në përgrupimet të tjera, përfshirë këtu edhe zënjen Osmani, dhe të kemi Osmani sheni në taborin e opozitarve. Shka, diçka që po shifet, unë mendoj se zënja Osmani do të jetë realisht një lider njënit për bloqeve opozitare, sepse unë mendoj që nuk i bën mirë demokracisë për bo dy forca, qeveria dhe opozita, po dy grupime opozitare dhe lëvizave të vendosje. Jo 3 sa janë aktualisht, PDK, LDK, AK. Jo, unë do të mendoj që edhe AK-ja, edhe Nisma, edhe PSHDK-ja, edhe Alternativa, edhe jo pak, janë rreth 45.000 vota të subjekte parti parlamentar. Jo AK-ja, po subjekte tjera që humbin vota. Subjekte që humbin vota dhe kretë ato vota duhet grupohen rreth njënit për koncepteve. Qoftë koncepti që ka LDK-ja, qoftë koncepti që ka PDK-ja, dhe këtu kur shtohet edhe fuqia e zënjes Osmani, dhe mos harroni... Osmani s'do të garoje vetme, po të bashkohet me... Unë mendoj që nuk do të me garoje vetme. Unë mera me statistika dhe për shumë me sëllim komentet, mbi 80% e komentet, sidomos të këtyre luftetarëve kontestrojti që thëmë ne, janë në favor të zënjes Osmani. Është shumë që di, ata që vazhdimisht në konë, dhe kështu që po shoh diaspora kryesisht ka një respekt, zënja Osmani ka një respekt relativisht madh, edhe në diasporë, por edhe në pjesën e, si me thonë, të strukturave të LDK-s së vjetër, të LDK-s originale, që ka qenë pa reformume, dhe unë mendoj që ata pjesë e njerëzve e respektojnë zënjen Osmani. Unë sot e pash edhe profesori Sa Mustafa që mbështeti konceptin edhe idenë e zënjes Osmani për nxjerrjen e dekretit. Kështu që nëse kemi dy bloqe të mëdha, një të... Pra dhe LDK-ja mund ta mirëpres Osmanin në rikthim? Unë mendoj që veç nëse s'kanë, si me thonë, LDK-ja dhe Osmani është një po shifet. LDK-ja është trupi që mund të figuroj shumë gjatë për shpirtin e ka në presidencë. Që që shpirti i LDK-s, nëse dëshirojnë. LDK-ja ka një kryetar. Këto marrëveshjet, me siguri marrëveshjet politike ka rrugë, sepse Osmani mund të krijojë mund të kenë gjitha partitë, po tashmë... Jo, zoti Çorolli kështu, LDK-ja mund, vjosa Osmani mund të krijojë lëvizje, por unë e shoh... Po të bëj koalicion para zgjedhjeve. Jo, unë e shoh se zënja Osmani do të jetë barcë e listës e Lidhjes Demokratike ose koalicionit Shpresa apo koalicionit X apo Y, që nuk do të jetë vetëm LDK-ja. Po thëmë edhe njerë, nuk do të jetë vetëm LDK-ja, por së paku edhe 3 grupe tjera politike më të vogla që edhe 3 grupe. Së paku. Shtu është diskutua, apo veç... Jo, për shifet, shko, mjaftë zona shihen në opinion. Qartë, po. Se lëvizjet të shku në atë drejtim. Po, Çorolli? Realisht, po bashkangjita me këtë, pozicioni opozitës ka qenë i mrekullueshëm nga sfera sepse e njohën kush është, çka bën dhe çka dëshiron. E njohën sferën e populistëve dhe e njohën sferën politike të populizmit. Mos t'jenë tash të përjashtues për kërkoj. Tash më kuptohet që partitë opozitare mund të bashkëpunojnë me gjithë, mund të bashkëpunojnë edhe me të, sepse ja dhanë mundësinë të negociojnë. Dhe tashmë ajo që mua më ka pëlqy janë që tashmë dihet fajtori kush është shkaktari. Përpara është gjyku opozita po ka qenë kë, kurse tashmë dihet shkaktari,
që ta tradhtosh një lidere si Vjosa Osmani që ja ka siguru edhe 50% të shumës edhe atë